kanë bërë afera kriminale me tokën dhe do përgjigjen. Po ju them që do përgjigjen. Me këtë akuzë, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama nisi bashkëbisedimin në Llakatun të Vlorës, ndërsa ka deklaruar se kryetarët e komunave kanë bërë masakër me ndarjen e tokës për përfitime partijake dhe familjare. Sjellja e tyre është kriminale dhe kalimi i tokës për resapet e tyre tek të afërm, tek miq partie, tek biznesmen me ca kontrata 99 vjeçare skandaloze. Në dëm të njerëzve të thjesht, në dëm të zhvillimit në radhë parë. Edi Rama u angazhua të bëjë transparencë për gjithçka ka ndodhur me pronat, specifikisht ato në Bregdet. Brenda 2 viteve të para të mandatit tonë qeverisës, do të garantojmë përfundimin e plot të gjithë reformës tokës duke ju dhënë certifikatën e pronës në dorë. Të bëheni pronar të tokave që punoni. Rama, kryesuesi i listës në Vlorë, kishte edhe një mesazh për Arben Malaj, tashmë kandidat i pavarur në këtë qark. Arben Malajin mund ta keni mik, ta mbani mik, ta ndihmoni që të kuptojë se nuk është çështje miqësie vota. Vota është investim për familjen tuaj. Rama e cilësoi të turpshme mungesën e dritave dhe ujit në gjithë territorin e Shqipërisë, duke ironizuar nga kanina e Vlorës me kryeministrin dhe rekordet e tij në ujë. Do ta çirojmë dhe ato se do heqë lekun antiplum. Tani bën sigurisht ajo që ka nën këmish. Prandaj është ashtu si Sylvester Stallone, e keni parë, i ri edhe thot s'kam ku kam unë antiplumbët. E heq vetëm kur rrin ujë, se ka shpikur atë sportin që kush rri më shumë në ujë. Un jam rritur këtu në Vlorë, notin ma kanë mësuar skelarët, po sportin që kush rri më shumë në ujë nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë. Më herët në një miting elektoral në Divjak, në krah të deputetit Erjon Braçe, Rama ka bërë thirrje për të votuar në 23 qershor Partinë Socialiste,